Plazh për vete. Ah, për të zbënë dyshim. Po mos është problemi atje në plazh, pa plazh, po gjithsesi. A mund të ndërhyj pak? Po, jepi, jepi zysha po. Po, na fal. Po zysha. Me gjithë freskimin e kushteve të motit. Kjo nuk do të thotë që madje bregdeti do të jetë akoma më i këndshëm dhe moti do të jetë akoma më i këndshëm në bregdet, në zonën e ulët, edhe në zonat malore. Dhe ndonjë rrebesh këta fat shkurtër në zonat e izolura nuk na prish asnjë lloj plani. E rëndësishme është të nderuar shikues që ne presim rënje të mëtejshme të vlerave termike. Edhe sot do të kemi rreth 42 gradë Celsius maksimumin në zonat të izoluara të jugut dhe jugperëndimit, ndërsa nesër 40 gradë vlera maksimale sërish në qarkun Berat, pra në qarqet Berat, Gjirokastër. Pjesa tjetër e Shqipërisë freskohet mjaft më ndjeshëm, është ditë e diel ajo që do të na bëjë të ndjejmë motin e freskët në të gjithë territorin shqiptar. Kemi jo më shumë se 38 gradë Celsius maksimum në rreth territori. Ky maksimum do të ruhet edhe ditën e hënë. Kemi të shtunën kthjellimin dhe vranësira kalimtare, sigurisht që ne kemi thënë deri në fund të muajit korrik. Gjatë mesditave dhe pasditave kemi fuqizim të vranësirave të shkallës lokale, pra vetëm në zonat e izoluara ku do të prodhohen rrebeshe të shkurtra. Kjo dje sot por deri në fund të muajit. Ajo është pavlen theksohet është fakti që ne do ta ndijmë rënjen e vlerave termike pasi kemi qenë në vlerat shumë pranë 43 gradëve, ndërkohë do zbresim në 38 gradë Celsius, që do thot 5 gradë më pak, jo vetëm në vlerat maksimale, por edhe në vlerat e mëngjesit. Megjithatë, edhe nesër mbeten vlerat e mëngjesit disi të larta, do thosha, kjo për shkak të lagështirës lartë që kemi në ajër, 18 gradë Celsius, pra 18-19 do të jetë vlera minimale në rang territori. Kjo bëhet fjalë për zonat e thella malore, ndërsa në zonat e ulëta dhe në bregdet përfshirë kryeqytetin, termometri mëngjesit do të vijojë të ketë, pra vlerat e natës e mëngjesit do të mbeten problematike, 22 deri në 24 apo 25 gradë Celsius. Maksimumet sekondore tham 30, zbresin në 38 për të dielën dhe të hënën, mbas edhe për 2-3 ditë pas të hënës, 38 gradë Celsius vlerë maksimale kjo në rang territori, çfarë nën kupton? Në zonat malore maksimumi zbret në 33-34 gradë Celsius, në bregdet rreth 35 gradë. Ky është i gjithë informacioni për këtë të premte, fundjavë të mbarë, nuk prishet asnjë lloj plani, unë për vete do shkoj, po pra, do ikë në plazh. E ke ndarë me tretë, sepse fundja janë, është është vend ideal tani për këtë kohë. Sepse do ketë vranësira dhe rrebeshje sot, por jo në bregdet. A jo në bregdet. Jo në bregdet, kështu që çadrën e kam. Kushime të mbara, kush ka mundësi. Aty jashtë studios kam çadrën dhe çantën e rrobave të plazhit. Jemi kurioz tani të dim se si do të jenë informacionet për motin nga java e ardhshme tani, kështu që kemi kohë deri atëherë, fundjavë të këndshme dhe shihemi. Mirë, ndërkohë flasim pak